me aparaturën e re, vrera e së cilës është 12 milion denar, në mënirë të sigurt mund të krihen operacionet më komplekse në fushën e rinosinusologjisë dhe bazës së trunit, si dhe mund të trajton kirurgjikisht tumoret në këtë zonë. Është bler edhe sistemi i ri HD për procedurat endoskopike me gastroskop dhe kolonoskop në vlerë të përgjithshme për 6.2 milion denarësh, me çka dukshëm përmirëson shërbimet shëndetësore në seksionin e procedurave endoskopike në Spitalin Tet Shtatori. Gjithashtu, për këtë janë siguruar edhe 5 aparate të reja për hemodializ me vlerë të përgjithshme prej 5.3 milion denar, aparatet tashmë kanë bërritur dhe janë vënë në funksion në repartin e nefrologjisë dhe me to përmirëson gjeshëm trajtimi i hemodializës në Spitalin Tet Shtatori.